Tash në fillim të emisionit, sot ju dalëm të mira fundit shkrimtarit të njohur Ismail Kadare, cili humbi fatkeqësisht jetën dje, kështu që tashmë në lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana kemi zotrin Rinaldo Saljani, cili është gazetar dhe do flasim më shumë rreth lamtëmirës fundit të Ismail Kadares, po besoj që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë, po e shoh zotrin Saljani edhe po të përshëndes nga Prishtina, zotrin Saljani. Faleminderit shumë për kohën, një humbje shumë e madhe që me të vërtetë normalisht që ka bo bujë në gjithë vendet ose në gjithë troje tona ku dhe që ka shqiptarë. Si e gjeti Tiranë në kjo humbje e madhe? E gjeti të trishtuar Tiranë, sepse vitet e fundit Kadareja ishte pjesë e Tiranës në atë qoshe me vetë ku i konsumon të kafe në shdo në gjesë. Njërë të dishe nësuar, ta shihni në atje, herë në pranin e njerëzve të tjerë, herë bashkë me butuesin e ti buja e hudri, apo në atur gjirot që bëndë të në bulevardin e Tiranës. Ishte pjesë e jetës të Tiranës dhe e shikni si një mit që ishte duke i duar në astyre. Dhe tani Tirana është shumë e vajtë për pa Kadarin, por sigurisht që është shumë e pasur, sepse vepra aty do të ndodhet mes nesh, do të studiohet edhe me gjasë dhe do shkrimet që ka dhe kalon do të botohen, do të pasurohet edhe në bebi pra ti. Zëri Saljani, sot pash edhe liderët të Kosovës, po njëkësish Shqipërisë, gjithashtu edhe përfaqësues politik në Maqedoninë e Veriut, po edhe shumë safir të tjerë, besoj që ke qenë aty ose i ke përcjell, si shkuan fjalimet, çfarë u tha për Ismail Kadarejn, e di që nuk do të na mjafton të as neve, po as atyre që ditë të tëra për ta përshkruar kolosin shqiptar. Kadarejn dhe me vdekjen atje a vetë ishte bashkëpon dhe shqiptarët, sepse u bëm bashkë kryeministri Kurti me kryeministri Rama, presidenti e Kosovës, zënja Osmani me presidentin e Shqipërisë, e erdhën shqiptarët e Maqedonisë, dhe u bëm bashkë, si me të shqiptarët, politikanë më të sushëm shqiptarë kërët e shkretër dhe tona edhe profesorës politikë të Maqedonisë Veriut, në janë vjetë për bashkët, për të kujtuar shqiptarët të në të masë. Kadarej e donë të shumë Kosovën dhe arazimi i ti që atë nukës në Kosovë është i pashmume shumë për të angritur zërin në institucionet që a i kishte akses apo në politikanët që a i ka konte në atë po dhe për duket Kosova e ka dashur po ka shumë Kadarej, sepse të shumë të ishin jo vetëm profesorësit politikë për dhe qytetarët që erdhën sot nga Kosova në mënyrë të organizuar për të dhënë lartëmira fundit shkrimtarit të më të. Zotri Saljani, si një gazetar me përvoj që ki përcjell shkrimtar të ndryshëm, po du me sjell perspektiven e juaj për zotrin Kadare. Ne dje biseduam këtu në studio, po besoj që mund na jepni edhe ju pa tjetën një mendim për shkrimtarin cili humbi jetën para tash përbën dy ditë. Kadare, shkrimtarin një madhë i joni, i gjuhës Shqipe në faktën 100 vite dhe fundit dhe gjatë atë janë që të vazhdoj të mbetet edhe në vitet e ardhshme shkrimtarën një mafë i gjuhës Shqipe. Nuk do të temë shkrimtarën një mafë shqiptarë, sepse edhe Kosova ka pjesë në vete Kadareja dhe Kadareja ka pjesë në vete Kosova, sepse aji ka kushtuar përveç letërsisë një pjesë shumë të marë të krimtaristi edhe Kosovës me botime, me libra, me bashkëbisedime, apo herë me polemika me intelektualë të Kosovës, për gjithmonë ka qënë polemika intelektualë është, që gjithmonë kanë qënë debatet e një nivellit të lartë dhe nuk kanë qënë shërë të zakonshme si që e mësuar në të shohim. Është një shkrimtar pa përsëritshëm, edhe për rrethanat ku ai jetoi dhe krijoi, sepse jetoi në një diktaturë dhe arriti që në përmjet letërsisë të ti, në përmjet krimtarisë të ti, e të atë gardin e hekur që e rëthon të Shqiprin dhe të qonë të patë Shqiprin dhe i përëndimi. Dhe përëndimi të shikte atë Shqiprin e mirë, Shqiprin e tradita dhe të vlera dhe të historisë dhe jo Shqiprin e diktaturës. Dhe i ka të një shërbim shumë të madhë edhe Shqipërisë për e gjurës Shqipe dhe do të darën pak të gjurës Shqipe. Ata që e ka rezuar, ka darën pa tjetër e kuptojnë se sta bukur e të listër dhe shkuat e ka darën e gjurës Shqipe, se sta Shqipe të pasë
fliste Ismail Kadare, dhe se sa shqipe të pasur shkuan dhe sa e pasuron të me fjallë të reja që i kryon, dhe sepse në skolat tona studiohet edhe pjallori kadorean, sepse i ka kryuar fjallë të reja për të pasuruar edhe më të i gjuhën shqipe dhe për të zëmëshuar ato fjallë që ka në vetur në gjuhën shqipe. Dhe sigurisht do të mungoj kulturës në Shqipëri, por dhe temi që ishte një rrezë drite për Shqipërinë në një kohë rëstire, sepse në rëstire në diktaturës dhe rria rriti që të ndryqon të përtej kufive të ndryqon të Shqipëris, por të cilë të edhe një pjesë Europën në Shqipëri, me duke të përtej kolonizave të realizmën socialist, përtej atyre skemave dhe romanave skematik të kohës, dhe rria rriti që mos pare të re, që me romanet e ti të dy gjeneralë në të dekur, a i të dhëmë të bujë në qarqet intelektuale shqiptare dhe të shkëtë një prim moderne kur letërsia shqiptare ishte në vytur nga skema të realizmi socialist, duke rezikuar edhe shumë herbe. Por shqiptare, kështë nuk ishe mund të fitëshioni letërsin e mirë, të huaj të përkyre në Shqipë, ju dha letërsin e vetë, dhe shqiptare të shijuan letërsit të mirë në gjuhën Shqipë, në gjuhën e tyre. Mirë, Zëri Saljoni, që pësi këthejemi edhe njerë ditës sotëshme, besoj që nuk dija ma konfirmuat, a ishit aty sot në kërë ishin edhe liderët qoftë Kosovës, thashe edhe Shqipërisë, normalisht, vendeve të tjera, të bëri përshtypje ndo një fjalim, diçka që të bëri kështu mendoj edhe më shumë për Kadaren, unë i përcelat iso gjithë patën kështu fjalet më të mira për Ismail Kadaren kështu me drejtë. Në ceremoni zyrtare pati vetëm një fjalim, ishte vetëm fjalim i kryeministit të Shqipërisë, sepse kjo ishte dëshira e familjarëve dhe mbashkëtortës së zotit Kadaren, por sigurisht që gazetarët ishin aty jashtë ambienteve ku po zhvilloi ceremonia dhe patën mundësi që të komunikonin edhe me zyrtarët, me politikanët, me studiues, me kolegët e tij. Dhe patjetër që të gjithë kishim vlerësime maksimale për Ismail Kadaren. Unë do të veçoja vizitën e shkrimtarit Fatos Kongoli dhe të shkrimtarit Gjevajës Fajuk. Janë të dy shkrimtarë të vjetër në mod, Fatos Kongoli edhe për shkak të moshës ka një gjendje të rënduar fizike, me zi este, në bate dikush për krau, me një paterit, në mes të vatës, i gjithë e rëshavët nga dalë, beri sa shkoj dhe bëri humazhe për Ismail Kadaren për të ndërruar të gojnë e kipa, atu edhe shkrimtarit Gjevajës Fajuk, që edhe i është një moshë të fyër dhe pavarësisht mundjeve dhe problemeve të moshës, ai e gjeti forcën dhe erdhi që të bënte homazhe të Ismail Kadaren. Këto dyja ishin vizitat më të veçanta këtu për mua, por patjetër kishte edhe studiues që e kanë studiuar veprën e Kadarens që ishin aty, që u takuan me njëri tjetrin dhe ajo që më bëri përshtypje, Ismail Kadaren në një nga librat e tij ka një titull Raki Morsë dhe u pamë. Dhe njerëzit aty u takuan me njëri tjetrin dhe më kujtua ky titull i Kadarens që Raki Morsë dhe u pamë. Shërbeu që edhe shkrimtarët të takoheshin me njëri tjetrin, studiuesit të takoheshin me njëri tjetrin, shqiptarët e Shqipërisë të takoheshin me shqiptarët e Kosovës me njëri tjetrin dhe e gjithë ceremonia ishte Raki Morsë dhe u pamë shqiptarëve të vetë me njëri tjetrin. Mirë, pare në fund, para se të ndohemi, dje i patëm këtu në studio, dy miqtarë, njërën shkrimtare, pastaj tjetër një historian, të shërëj të bëj edhe juve një pytje, ne zakonisht shqiptarët i kemi kur ndrojmë jetë, zakonisht thurim lavde për atë se qëfar ka kalu, ndërsa për zgjalli dhe njerë dhe nuk e vlerësojmë njeri unë atë sa duhet. Me ndoni që Ismail Kadare është vlerësuar tamam për atë se qëfar i ka dhe në këti populli? Ismail Kadare është vlerësuar patjetër nga Europa, nga shtetet europiane, nga Franca, mori dekoratën në flakë franceze për para pakosh nga vetë presidenti francez në Tiranë, ka fituar çmime të të rëndësishme europiane dhe botërore, si Princi i Asturias, Booker Prize e të tjerë. Por ne shqiptarët nuk kemi ditur të vlerësojmë aq sa duhet Kadare. Ne jemi marrë me gjëra të vogla, me gjëra meskine, tjetër personale dhe nuk kemi ditur që ta ndajmë shkrimtarin nga njeriu. Kemi gjykuar shkrimtarin Ismail Kadare si njeriu Ismail Kadare. Njeriu, shkrim njeriu ka apo për atë vetë, aq më tepër artistët që kanë tekat e veta apo kanë kuqet e veta,
por shkrimtari është një tjetër qënje, nuk është njeriu, sepse njeriu ishtë një kalere u vlasot në jetë, apo shkrimtari ishtë një kalere do të vazhdoj të jetojë mes nesh edhe në kulturën shqiptare dhe në kulturën europiane. Besoj që tani që ajo kusht më shqiptar do të respektojnë atë ato traditë tonë vlash që për atë tani kur nga jeta të flitet keq dhe do të merret më tepër me veprën e tij. Ata që kanë folur keq, faktor tani do të kemë mundësi ta lexojmë nëse nuk e kanë lexuar dhe nuk do ta shajnë më për njeriu që ishte, por do të vlerësojnë letërsinë e tij. Unë, zotëri Saljani, të përshëndes, të falenderoj shumë për kohën, edhe shpresoj që të shihemi shpejt, qoftë në Prishtinë, po qoftë në Tiranë.